Gjykata penale pritet të vendosë për caktimin e masës së paraburgimit për gjykatësin e shkarkuar të Supremes Nake Gjorgjev, po ashtu do të vendoset edhe çfarë mase do të caktohet për Ixhet Mehmetin, të dy të dyshuar nga Prokuroria për Rishfet. Gjykatësit Suprem Gjorgjev ju mor mandatin nga Këshilli Gjyqësor ndërsa i doli para gjykatësit të procedurës paraprake në gjykatën penale. Në një seancë urgjente të mbajtur në mesnat, Këshilli Gjyqësor shqyrtoi dhe vendosi pas kërkesës së gjykatës themelore penale të Shkupit për heqjen e imunitetit të gjyqtarit Gjorgjev dhe miratimin e paraburgimit të tij. Këshilli gjyqësor i heq imunitetin gjyqtarit të gjykatës supreme të RMV-s për hir të mbarvajtjes së procedurës penale. Këshilli aprovoi kërkesën për miratimin e paraburgimit të gjyqtarit të gjykatës supreme të RMV-s, të paraqitur nga gjyqtari i procedurës paraprake të gjykatës themelore penale Shkup, dhe largoi përkohësisht gjyqtarin e gjykatës supreme të RMV-s nga ushtrimi i funksionit të tij gjyqësor deri në përfundimin e procedurës penale. Ixhet Mehmeti, i cili është zëvendës kryetari i Këshillit të Prokurorëve Publik, për shkak se është antari i Këshillit të Prokurorëve, nuk është e nevojshme që t'i merret imuniteti. Gjatë ditës zyra e tij është bastisur, por ende nuk janë dar detaje të tjera për të. Në qendër të këtij hetimi është ish kryetari i Novosellës Borostojgjev, i njohur me pseudonimin Malboro, i cili është i dyshuar për kontraband me marihuan. Sipas denoncimit të djalit të tij, të dyshuarit i kanë premtuar rrejshëm se do të ndikojnë në favor të babait të tij.